Faleminderit. Se ju prit me kënë me kjore, në fakt, pa e kam ndru kry për kry, ma kimi. Kam bua super ndrim. Po mirë, ti, as nuk janë i kërë së para, shtrin krejt, a kujton se që që prej posta? Mirë mrama, mirë se keni ardhur, kërë ma telefonat, ma. E, këtu është edhe i rresht aty me do njerëz që më kanë shit sot do gjanja, 700.000 lekë. Nuk po ja them cili rresht është, po janë të qesh, 600 fal. Pse që, ha? E, hajtë se flasim mrapa. Mirë se keni ardhur, e, zemra më bëhet, është po shoh fytyra që janë tamam që i bojnë humor se i njoh gjysën e më tepër, kështu që jam shumë ciklet, se po arrita me i bë me qesh këto që janë këtu, dhe me thonë që pjesën tjetër Shqipënisë nuk e kam problem hiç, se këtu ka le humori, edhe në qoftë se do desin një ditë këtu për do e varrosin, kështu që e, Inshallah Zot do ju bëj me qesh shumë, që të ma qeshën se sa që keni hin. Shoh edhe do burra që kanë ardhur prej hallit, që i kanë thënë gratë, të shkunë po fëmijë se zon, taksirat, që kishin kanë të bënë me meshin apo. Po duroni, bani si bani, ore pak është. Ë tjetër, unë kam hedhë, që kam pas pasuni, mish e shpirt, përveç lunë që kjo është, i kam hedhë tanë të ky filmi, edhe në qoftë se ju pëlqen, mos ma thoni për një dy vjet, sa ta marr vetin, domethënë, se më për një e, e kam ba me shumë qef, me shumë dashni, edhe jam mundu që me fut ata persona që realisht më kanë ba me qesh, me lot gjatë të jetë teme, si Besnik Qinari, që e kam ndroli me Boston, e Brano Gjaj, po, njerëz jena gabime bajnë, kam marrë dhe Akilit. E, po, unë kam qenë e kam ngacmu gjithmonë, ku kena kënë bashkë, vetëm Shkodra i kam dhënë, do thënë vërtetën, e, për zotin është lezeti i filmit, është Akili, se tanë presin që mos me kena nëne me batuta me gjane, po ja kena kalu të në Akilit, se i shkoj, se është ishte, si më pa falë, se si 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 bila, është super djalë, ka pas në ditëlindjen për djetë, nuk ka ka thirrë hiç. Sa ki bo? 28, beqare ala, është asë interesu. Edhe, e, te filmi ka me kanë një mesazh që ka mundu me përcjell të gjithë ju, që besoj keni marrë me kuptu, dhe e di që keni me gjetë vetin në momente, se jeta grafik është, ka ulje ngritje, por keni me pas edhe momente që keni më mërzit pak të duroni deri në fund, se çdo serë rregullohet në fund, se kështu e kena pas filmare. Të që unë fola boll, s'u shoh dhe masa jena dhe kallëbëk e bëhet zet këtu. Sponsor nuk du me i falënderu asnjërin se boll më këtu. Kështu që po ja la fjalën të madhit, legjendës, humorit, nipit, dajs, sa i thënë. E, faleminderit, faleminderit shumë që jeni sonte këtu për me një filmin e Luizit. Ajo që tha Luizi që mi kanë lanë tana mu nuk është e vërtet. I kam fitu vetë. Ky nuk len asnjë gja. Por di më thonë që e kam shiu shumë këtë film, edhe jam krejt i lumtur sepse ky film ka me pru një revolucion në Shqipëri sa i përket kinematografisë. Edhe është falë Kiarës që ka qenë shumë e mirë dhe shumë e aftë. Kurse për Luizin, di më thonë që Luizi, kur kam punu me te, kam kuptu që është shumë ma llapazan se në Big Brother. S'pushon kur, por që është shumë djalë i mirë, ka i zemër të mirë, gjëna i shkreti, është edhe i martum. Kështu që s'po ju maj ma me fjalë, shiheni filmin, edhe nëse s'u pëlqen, shkruani Luizit. Unë nuk do iki, do keni aty të cepi derës, të kam qef me bo edhe reagime se si do jenë sallë, që si, ja them, këtë ja them sinqerisht, për Zotin. E, marrën filmi, tonë do deni për asaj derë, me ma thonë sy, troq, jo se cili, a kupton, se keni me punë tuja, do një me i po ata që afrohen ma thojnë sot, pëlqej, s'pëlqej, kaq, edhe ma thojnë drejtën, se mu mban mirë, se edhe kritika bën mirë. Prandaj them për ju që pranoj me kënaqësi më të madhe se tjerë ta thojnë edhe për xhelozi edhe për inat dhe një e tjetra. Për ju që pranoj se di që s'keni asnjë xhelozi ka shimet, edhe mu bëhet zemra më. Po që është ju, unë e quaj që kam arrit me pru filmin të njerëzit. Zoti bekoft, shihoni. Faleminderit.